por në të njëjtën kohë dëshiroj të theksoj se tendenca për shtyrje të privatizimit është qëndrim kundër privatizimit. Në të njëjtën kohë në të njëjtën kohë pranoj me mirëkuptimin më të lartë që të futet si mocion, por përsëri në seancën e ardhshme të jetë pika por e rendit të ditës. Vazhdojmë, votojmë për mocionin. Për shtyrjen e debatit. Për seancën e radhës. Los regjin dhe deputetet të përgatiten për votim dhe votojmë tash. Me 53 vota kundër, 1 abstenim, 46 per, në fakt votohet kundër mocionit. Tash votojmë per, ju lutem. Tash votojmë per. Kush është per strategjin e ofruar nga qeveria? Regjia, votojmë tash. Me 47 vota per, 1 abstenim, 2 kundër, miratohet strategjia. Seanca e përfundoi, miru pashëm seancën e radhës.